më shumë se 400 kg eksploziv, si dhe më shumë se 2000 bira janë hapur për vendosjen e kësaj sasie eksplozivi për shëmbjen e këtij objekti. Fatmirësisht bilanci ka qenë dëme zero, si dhe probleme në njerëz zero. Situata paraqitet e qetë dhe nuk ka pasur po ashtu edhe dëmtime të objekteve që gjenden pranë, vetëm dëmtim ka qenë një xham i thyer. Operacioni po vijon në këtë moment për shëmbjen e pjesës së ngelur të objektit në këmbë dhe tendenca është që objekti të shëmbet në pjesën bregdetare, pra në pjesën perëndimore. Sipas drejtuesve të INUK, pas shëmbjes dhe rënjes së objektit kullës së dytë që ka ngelur në këmbë, e cila ka ngelur me qëllim nga ana e drejtuesve të INUK, pasi nuk ishte vendosur sasi e madhe eksplozivi për shkak të rrezikut të banesave që gjendeshin pranë saj, do të vijojë një fazë tjetër për shëmbjen e pjesës së objektit si dhe për pastrimin e mbetjeve që gjenden. Ky operacion pritet të zgjasë rreth 20 ditë dhe do të krijohet më pas, sipas të njëjtave burime, një fush pikërisht ku ka qenë pallati i kompleksit jon më parë, ose më saktë dy pallatet e kompleksit jon. Ktu gjendemi më një herë në vendin ku ndodhi edhe shëmbja si pasojë e shpërthimit. Jemi me pronarin e banesës, zotin Luan Toto, banesa e cila rrezikoi si pasojë e shpërthimit të shëmbjes së objektit. Pate dëmë? Asnjë lloj dëmi, shukur Zotit, na ndihmoi dhe i madhi Zot, vetëm plor, ato janë mbushur shkëlqyer të gjitha asgjë tjetër. Gjatë ditëve që do të kryhet edhe procesi i shëmbjes së pjesës tjetër, siç është edhe në këtë moment, mendoni se ka rrezik për banesën tuaj? Jo, jo, tani mos kam rrezik për banesën. Nga ndoqet shpërthimin? Nga afër, 100 metra larg shtëpisë. Në momentin e shpërthimit pati njerëz shtëpia brenda? Mbas shpërthimit janë futur i pari. Jo, në momentin që ndodhi shpërthimi. Asnjë, jo. Për momentin morën masa këta zotrit, duke u larguan të gjithë njerëzit, të gjithë zona e lagjet morën masa, të si dihet.